aq shumë ka ndryshuar në këtë aspekt raporti i botës me ne, sa që po bëhet natyrshëm edhe jo e lehtë për t'i numëruar të gjitha, sepse mund padashje të harroja që në ndërkohë kemi pasur edhe kryesimin e OSBE-s, ku falë një tjetër ambasadori që sot është ministri juaj i jashtëm dhe jo rastësisht është kërkuar nga një pjesë e madhe e vendeve të OSBE-s për të kandiduar për rolin e sekretarit të përgjithshëm të OSBE-s, ne kemi pasur një tjetër mundësi të shfrytëzuar, besoj unë, në mënyrë më të mirë, ku përsëri kemi ushqyer respekt, besim dhe kemi rritur prestigjin e vendit tonë.